Не мете сам, река мне и тече это. Дубло сме. Фо. Адишка, адишка. Гомни. Прыг, имам тен алзон. Окей. Ама тут ме дите кто бе? Маскалзон че пранк, кто ме дешти маскалзон? Маскалзон. А дони ме кейш зла ме дубло. Айде тя бойна, та бойна, дишка интереса. Кера ме пунен дубло тун дут пърпара. Че тук ам? Па. Я, я. Кам не иде шум тва, паша зо. Я. Еде шум иде е тешт. Та е вала пранк бол. Бо ме сигур меня као търмет. Кипа пър мас, пияшт, Diabo e pago, ne ke qomi bashk, edhe dula nga rejnë bashk me neve, beson një, pa tutut ta. Po se di atutut, po... Mërëtit, ti ki me bërti tërmet, tërmet, abi, tërmet, pia. Pa mi njerë, njerë bëja pak. Ola drëve njerë. Njerë bëja pak. E ke qomi, edhe dula nga rejnë bashk me neve. Po, drëve dhe ke. O, mës dritët, mës diktohet kejt. Ajt bëna veç paka, dritët paka. Shko, shko, përdova. Asi da, jo me dritët, shumë dritët. E, mës kam zënë, lëllës ju kam. Tak të kejsh nga pak. Aj, qka, që apë nejt? Strašno mu boj ga vala, šum fon. Ne boj pak kšto, ej, kšto pak. Ej, mës bani me nal sigur më kështu kamen, herojnive, rinjive pak. Voloj bo. Jo, pak kamen e gjerë po shtu. Po dhe po, po, po. Ajde shka, edhe, ajde shka puna. Mës si kalzon i dullës. Mës si ti kalzon i dullës, edhe dhe, mjape. Rina që shenat të nejten, fina, a ndrejnave pak venet, i drejnave. Po, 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 e kam dhe lecu dhe pak qëtu. Edhe bos, nis i gjerë, edhe jo minjer. Apo pre të ta cingrojnë t Ku tam ku mendoj që është momenti im, e ka humbur muhabetin. Ne harrove pak dulla. Baja pa burrë. Po, po jashtë, a mund ta cingroj këtu? Okej. Edhe ne, pak ja bëna një pak kështu, çon mini me garena pak. Ja pak se duan në tre bet. O, bëra i garena në bash. Po, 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 po. E di shka. Me funi të tën ato muru. Du kam me zhvi pjet të poshtë. Dullën kja me shti bashkë këtë mrejnë. Që më së ujtë me dollë. Që që shtu? Me jetë kompilër me jetë. Që takë për edhe në hikra aj mrejtë më stejna. Nëse kalzoni që të herë, asë njerë më të bëjnë pra. Hajde, tira dullë, hajde tira dullë, shte, më rëtje dullë. Ku mrejtë ojlë të shkajme? Njerë më vështë të vështë të shka. Hajde, po benotëm, aj Lemi unë të zebo. Jo, diqi, tuj, o dule le cova, tuj, mi qëte me më ka shku mesaj, tuj, jo, pa se tuj. A, po, e shte mujni me nani mu, jo. Shte mujni me nani mu. Gori, vesh pak. Kur tjetë e dule, jo me njëher, mas do minuta dhe tuj, a e një të tërmetin të tov. Tërmeti math të tov. Ska është në. Ska është në. E, da, në vesh u një tërmet, qëto dhe e shtina, fem, o, ka në konë tërmetin, qatë fjetë, pas, është da vëgjem, po, Tërmet, pishteni. Kur bere dullo. Kur bere dullo, be. Edhe jo minje. Se ti bena pranë dullo, s'du të lëheshe me ome qatë kapuc. Bena një kapuc, be. 2000 years later. O, gatu! Hipëm qaf. Që. Që, kjo është dulla. Asimtari. Bravo, be. Bravo, be. Ma shumë, kësirë. Po, tamo, muso, shto, po. O, kshira mërë qik, qik, vishpa, a, qa shumë me të qki, po shalaj. E, ama ka dale, vishpa. O, e, shtop, vishpa, oti, 100 komente, tërment të tov, tërment i math në të tov, tërment në të tov, tërment të tov, e, alko, tërment të tov, a e nitët. Po, shalaj, tërment të tov, oti gjemani, me ka pos tërment të tov, a. Tërment të tov, tërment. Vola dhe mua. Tërmet të tovë. Qështë e kina një bre këto? Tërmet të tovë, e një tërmet të tovë, tërmet. A mua të tovë a ljarëve, s'ma mërë me i zonë. A ka pos në e ashtu në e... Në e shasumë, në e kam në e me të tovë ashtu. Vola këshirë, Allah, mësë po duke shumë e marë. Tërmet të tovë, tërmet të tovë. Tërmet, na, tërmet, o, pa shalë. Shumë thuja, pa shumë. Këtë komente, tërmet të tovë, tërmet të tovë. A ka onaj dam të madha, që ka o puna? Unë jam kesh pa... Qa e të pikon me një pik ka tërmet? Qa o shi? Tërmet të to. A je mirë, ra? Një me tërmet i madha? Po pëse se vej se i nani një këto? Ne pa hajt, hajt se forna ma vonë, hajt, bane. Hai. Oh, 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 oh
Oj! Co se bajsze? Jaki macie to Unë me ani sa më duhet. Oh, ka dire në se. Lei, lei. O kanë më umë. Ej. Djeva ju përshëndet që jeni shumë fort tek na vojë. Vallai. Ku? Unë jam. Unë jam shëjuve të ulëse. Ejo. Nuk u desh me ashtu u në desh me mardu. A lu, qaj shumë muhe. E, une abaj, jam të drit, dula. Une këto e të rrëse këmë këtë. E, bia, bia, pa. Kuuu, kuuu. A e beso, e nalë e shpa. E, po isha lo. A e beso, ve? Vala, vala, vala. A e beso, vala. Një fiti për video. E ki ide. E ki ide, mështë e. A e ki. A e mirë. A u shë t'i rezem, raj. Mue, një me mu 30 dora se dojsha një me ta mashtrojnë. Shkoj një ditë, a, u më të nuk e një njërë. Unë i lajmëron në aktina. Unë i lajmëron në aktina, o ti. Unë pres të aboj e tërmejti se e banë në plan. Alo, shkaj të vojna. Nimet ja çanuhën. Po se ja çanuhën. Unë çiktu ina me jamë dova atë. Sa po më thoshi me lojta lesh. Ne patëm plan çtu me dulën. Ama unë tham dulë algës. Le më mirë çatin qosh, sa se kishim mënyrë sa kam ngarën. Është se çma po. Bravo Kate. A është e kishim bruda alo. Live streamin ajo. A jenë të bo një prank, a që jenë të bo? Se më të ditë. Po du me ditë. A bo një prank, a që? Nice. E, që tipin me kapoq për një? Që tipin me kapoq për një? Kë me Florin më doket ka... Kjo fotografi fort më doket. Pa për dit e shkolla më... Pa, pa, loj! A që ketë me kapoq për një? A dhe kë kjo konë u shtori, komandant ju konë që kjo me kapoq. GG. Ej, bru, ila ti bo në shokin një prank, vetëm... Oh, shuj, shuj. E kena marsh, e kena marsh. Ej, për ato që si janë subscribe, subscribe kanalin. Kej subscribe ban, ja. Papa, të shkolla e budalve ku mati jo kon këta, jim kon youtubera port me këtjyra lëll. GG, babik. A këtë që është ekipa e këtë një herë që ta? Hëtë se këmë shlu, hëtë. E këmë shlu kamerën atë GoPro. Këna më bëhë kisha atë 4 metë. A kishë 4 metë? Pe kalkën. Këtë në që do, bruda. Ekipër, të gjukë, vishë, salama.
Qështja duar dhe asimtari. Gigi. Hajde për hajt. Në la podium. Pro, edhe jam edhe në pyrokon interesant. Aja farë video me aja video me edhe në pyrokon shumë interesant. Oh, gatu! Hipëm qafë. Që. Që kjo është dula. Që dula? Traptori. Ti kam tre moderatorë, së mujnë më më shumë. Ama qaj brudi shumë ferdo, ja? Bruda! Për shumë njerë, këtë orë shumë ferë, broski. Gigi, babik. E këna qëjtë kanalin e YouTube-i 3, edhe s'ka një muje gjysh që i këna qëjtë. Edhe i nga të bodo videoklipët dhe sene, po më nëmë në dhe shka. A bërë njëse, a i ndrojnë a kapuqë? Ndrojnë dhulla pa kapuqë, nika ko. Që dhullë si a qesu një special. Që një? Që në një? Një. Këtë me kapuqë, hajde, këshim qapë ndodhë, po du me di që ashtë ndodhë. Hajde, shkri një kështë ka kapuqë nga forta, një me gjerë. Kështë, si semaforin abo, një amik. Urqë kë. Amo, ka dopsu aj me kapuqë kaltërt ekstrem. Dula ka katrullu pak babik. Shira mërë shqikë, vishpa, a shqa shumë me shqikë, pashallah. Stop, vishpa, oti një qin komend të tërment të tovë, tërment të tovë, e alko tërment të tovë, a e një tërt. Po, pashallah, tërment të tovë, oti gjemani, me ka pos tërment të tovë. Tërmet Po këna me lu fortaj që është jebë. Vesh përdu me po. Ai, patch kai bot. Allah. Ai beso, Gjinohet. U pak Kate. E veç kishore. Ai se ide për video. E ki ide Veç kishore. Ai.
Veç kështë në? Veç kështë në avdala, që të dullën? Qërë që dullën? O, dhe, ka pasha rap. Legenda të ka në këta. Legenda, babi. Po, lama, dhe ti ke me hi. E kanë kall. Qinojt, usarit jali. Usarit jali, babi. O. Pa. Dhe këtu keshë jena. Av. Legend. Ka. Vesh u qudita që... Ska mujt, s'muj keme ik. Ajde, qa te kalzani kujna e pilqaj ketë kjo prank. U kod life prank u maj mjet jem. Life prank u maj mjet u kod. Ka. Legenda pasharë. Ekstrem mirë. Vallahi gjeni drejt, shkejt super u bonën. Vallahi, bash tash kamë. Ne sa mbajsam, unë e bëj editimin e videos edhe kënaqësi. Oh, veç kishur dere, çishka ik. Veçur çishka ik. Çe. Kishë në Allah i re. Kishë në veç dullën, veç dullën kishë në. O, dek, tu kesh. Ku legenda pa sharapt. Legjeda pa shërëpët. Legjeda pa shërëpët. Gjithë që shësë, babik. Gjeva, videoklipi ishte kjo. Nuk jam të elon live streami, jam të elon videoklipi se në ti që zu këtu. Videoklipi ishte kjo, shpresoj që ka pëlqy. E hangër një prank ki azimtarit e shkolla budale. Shifmi videoklipat e tjera, shpresoj që ka pëlqy. Mësarani me vo subscribe kanalin. Shifmi.